Nuk janë të sedentuar në kuptimin kanë banesë në Tiranë, po figurojnë si qytetarë qyteteve tjera, nuk kanë kartel shëndetësore të hapura te mjekët e familjes, ato qendra shëndetësore që nuk mungojnë në të gjithë zonat e Tiranës dhe më gjerë, pra larg qytetit, dhe preferojnë për të mbuluar problemet e tyre sa më të thjeshta, edhe më të thjeshta shëndetësore, t'i adresojnë urgjencat të spitalit. Pediatrike, kur janë për moshat minore, urgjencës polivalente ose urgjencës infektive. Shpjegimi pa. Shpjegimi dytë. Duke qenë se në lagje duhet patjetër të jesh i sedentuar, pra të jesh kartel hapur, dhe duhet presë sipas mundësive qysëmore një orë kur të vijë rradha për të vizituar, preferojnë marrin makinën ose autobusin dhe dyndën në spital dhe presin një shërbim urgjence për 5-10 minuta, çka është e pamundur sepse në asnjë vend të botës nuk shkon urgjencë dhe të shërbehet në sekond për një vizitë të zakonshme, po i shërbehet vetëm atyre smurëve që kanë një smundje emergjente, një infarkt akut i miokardit. Ai do një urgjencë, emergjencë që duhet trajtuar më njëherë, një insult cerebral, pra një hemoragji cerebrale. Një fëmijë që është asfiksuar nga një grip i rëndë ose pneumoni. Po një njeri që thotë, këto raste ekstreme ka nevojë për emergjencë. Sigurisht që ka nevojë për emergjencë, por edhe duke qenë se këto, ka nevojë për emergjencë për të marrë shërbimin, pengohen sepse dikush pret aty se më dhëm koka. Ka 2 orë që më ka vajtur temperatura 38, por nuk ka marrë asnjë paracetamol. Ka disa ditë që më dhëm barku, ku ka disa ditë, domethënë që është një problem i akut. Ka disa ditë që kam të përzierat, kam disa ditë që kam koll. Koll që më ngacmon sidomos kur rri para kondicionerit ose para ventilatorit. Pra, raste të tilla pengojnë marrjen e shërbimit të urgjencës, të atyre që me tërmend kanë nevojë për urgjencën për ta marrë në momentet e caktuara. Askush nuk ka lënë askënd pa u vizituar. Askush nuk ka lënë askënd pa u konsultuar, askush nuk ka lënë askënd pa u pajisur me një recetë mjekësore ose ndihmën e parë nëse është e domosdoshme. Por, ju jap shembullin e dieshëm, nëse një grua shtatzën 5 muajshën, është e shtrirë aty në stolat e pritjes, sepse askush nuk i hap rrallën për të marrë mjekimin, edhe pse kishte disa orë me të përzierat, vjella e ke barku, kjo nuk është njerëzore. Sepse u ngrieshin të gjithë me radhë, unë nuk e kanë numrin, duhet presin numrin, ne kemi ardhë para saj. Pra kemi humbur dhe logjikën më të thjeshtë që në mjekësinë e urgjencës i shërbehet ati që ka nevojë për mjekësi urgjence. Të tjerët, kur t'u vi radha. Në shërbimet e urgjencës në të gjithë botën, ka të përcaktuar e linje e shile, linje e verë, linje e kuqe, në bazë të prioriteteve për dhënë këtë shërbim. Ne i shkelim këto etapa. Ne hymë në derën e spitalit dhe mendojmë që unë jam i pari që duhet marrë këtë shërbim. Kur nuk jetë ti... Kanë mjekët ato që vendosin... Ne vendosim triazhimin e bëjnë, por... Se kush ka përparësi nga pacientët? Ne e përcaktojmë përmbarit në mirë kuptimin. Prandaj, edhe dje bisedua me gazetarët që njerëzit duhet në mirë kuptojnë dhe jo të bëjnë presion. E para. E dyta, tjetër në këtë drejtim, ose e treta si mas pikës radhës, është se fluksi nuk është i harmonizuar. Pjesa më e madhe mbasi han drek ose mbasi kanë mbaruar punën e ditës, i mësyn spitale mbas orës 4-5 mbas dite, deri në orën 12 mund të jetë gjysma Tiranës që vjen për përndim. Kur njëkohësisht në atë kohë mundet poliklinikat të jenë bosh. Nuk duhet harrojmë që qeveria ka organizuar një shërbim të tillë, që marrin e perfuzioneve, marrin e ndihmës së parë, janë 4 pika në Tiranë me shtretër të cilët në të cilët smurët mund të adresohen, janë poliklinikat që lidhë shërbejnë me 2 turne, dhe aty ka si mjekë të përgjithshëm dhe mjekë specialist, ka qendra shëndetësore të shtrirë deri në majtë të dajtit, që janë të hapura 16 orë dhe urgjencat pastaj plotësohen nga pjesa tjetër e shërbim shëndetësore në Tiranë, dhe te këto adresohen shumë pak. Për 2 arsye thelpsore, e para, se mos ditja, dhe dyta që është rëndësishme mos besimi. Nuk është se në qendrën spitalore universitare ka vetëm aty mjek. Mjek të përgatitur në bankat e shkollës kanë në çdo qoshe të Shqipërisë. Në 28.828 kilometra katror që ka kjo republikë, ka mjek të cilët kanë mbaruar në të njëjtat banga, janë përgatitur nga njëti staf pedagogjik, kanë lexuar të njëjtët libra.
dhe gjynaf të nisësh nga librazhi, pamërësisht në të. Këtu ka pikpyetje. Pamërësisht, eksperienca kryohet me vite, dhe nëse një mjek i ri nuk përballet me të smurin, nuk mund të kryoj eksperiencë. Nëse të gjithë shkojnë në qendrën spitalore universitare, ai mjeku specialist në thonjza digjet, sepse merret me gjëra të thjeshta dhe nuk merret me ato gjëra që populli ka nevojë për eksperiencën e tij. Ky është problem madhor. Njerëzit duhet të binden që është qendër spitalore universitare, qoftë ajo e QSUT-ja Tiranës, Spitalit Universitare të Traumës, Spitalit Universitare Obstetrik Ginekologjisë dhe Spitali Universitar i Smundjeve Pulmonare Shefjen Droqi. Janë qendra spitalore universitare. Duhet fillimisht nga rrethet të adresohesh tek mjeku familjes. Nëse mjeku familjes e koncepton që është një rast i vështirë, adreson në spital më të afërt, qoftë ai bashkiak ose rajonal. Dhe i kanë në sidomos në spitalet rajonale, si specialistët, ashtu dhe pajisjet, në mënyrë po aq të harmonizuar sa specialistët dhe pajisjet e Tiranës. Ju ma më thjesht në sot ndërhyrjet hemodinamike nuk bëhen vetëm në Tiranë, bëhen në Shkodër, bëhen në Fier. Pra pse duhet vishë nga Fieri për larg qoftë një infarkt akut miokardi, kur problemi mund të precipitoj dhe mund të humbësh jetën gjatë rrugës, kur atë ndihmën të japin mjekët e Fierit. Pse ai Lushnjës të vinë Tiranë dhe mos shkojnë në Fier? Pse ai Vlorës të vinë Tiranë dhe mos shkojnë në Fier? Pra mundësit janë, po koncepti është të gjithë në Tiranë dhe vinë orë pa orë dhe kjo bën që fluksi të jetë i tillë që mundet të rrezikojë dhe bërjen e gabimeve humane në diagnostikimin dhe në dhënien e ndihmës mjekësore. Gjë që ka ndodhur po do të rrethe dhe kjo i ka shtyr pacientët ti. Po do të ndodhë në Tiranë, ka ndodhur dhe do të ndodhë dhe në Tiranë. Nëse në një urgjencë të spitalit infektiv që ka 15 shtretër, paraqiten 40 vet një herazi, mundësinë për t'u vizituar, për t'u shtrinë ato shtretër dhe për t'u ekzaminuar kanë vetëm 15 vet. Dhe nuk mundet të tjera të shtrihen, se ku do shtrihen? Dhe ato shtretër janë rezervuar pikrisht mbas triazhimit nga infermierët dhe mjekët për ato individ që ka nevojë për atë ndihmë të njerëshme. Të tjerët mund të presin. Mund të presin. Po të vish në spital sepse të ka filluar temperatura në orën 2 të drekës. Dhe ti në orën 2:30 minuta shkon në spital pa marrë më të thjeshtë një paracetamol. Edhe kjo nuk është logjike. Ose të vish nga plazhi sepse rrugës nga Durrësi në Tiranë më vinte si për të vjedhur. Edhe kjo nuk është logjike. Sepse në atë kohë në spital mund të ketë 15-20 individ që kanë simptoma të tilla, kanë nevoje të tilla për shkak të smundjeve të stinës, për shkak të dehidrimit që kanë pësuar, që kanë nevojë për të marrë një mjekim të urgjencës. E drejta e pacientit është i adresohet. Aty ku ai e mendon që ndihet më mirë. Këtu abuzohet. Doktor. Këtu abuzohet, sepse nevojën e tij mund ta plotësojmë mjaft mirë dhe në lagje. Mund ta plotësojmë mjaft mirë dhe ke mjeku familjes. Mund ta plotësojmë mjaft mirë ke qendra specialistike. Mjek janë të gjithë, në moshë ndoshta edhe më të mëdha se unë ose të paraafërt me unë, që kanë eksperiencë paq të madhe në jetën e tyre praktike. Jam shumë dakord, por unë si paciente e shoh tashmë të shkoj aty ku unë. Po nëse të gjithë do të vazhdojnë dëshirën, atëherë të gjithë duhet të jetojnë në Tiranë. Askush nuk duhet të jetojë në Malin e Dajtit. Askush nuk duhet të jetoj në fush, jashtë Tiranës. Pra, dëshira duhen harmonizuar me mundësit. Mundësit e shërbimit këtyre njerëzve janë në përputhje me kapacitetet. Kapaciteti i qendrës spitalore universitare nuk është për të shërbyer një herazi 1 milion banorëve të Tiranës, ose më shumë se në vërë. Por është pikrisht për të shërbyer të gjithë të smurëve që kanë problematikë specifike në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Pra ka kapacitetet mjaftueshme për vetëm për të shërbyer të gjithëve në mënyrë specifike tash. Pra nëse ka nevojë për një ndërhyrje specifike kirurgjikale, të planifikuar, adresohet, kanalizohet për një QSUT, një ndërhyrje që nuk mund të bëhet në një spital rajonal. Nëse e realizohet atje, askush nuk ka pse të vinë Tiranë. Ose nëse ka nevojë për shumë në shërbim infektiv për një terapi intensive, flas një infeksion të trurit. Por nëse vinë për dhimbje koke, për gjën më thjesht, ndje për shumë një nga rastet ishim më dhëmë koka, unë vuaj nga migrena, sot më ka zënë dhimbja e kokës. Ti e zauron një gjysëm ore mjekun për të shpjeguar që të dhimbje tuaja ciklike
kanë mjekimin bazë të cilin ju e merrni dhe keni harruar ta merrni me fillimin e shenjave klinike, në mënyrë që të lehtësoni mjekun për të marrë me një smurë që ka nevojë për ndihmën e tij, dhe nuk ka pse të vihet në spital mjeku familjes aty. Parafërsia gjeografike, një pjesë bëjnë dhe parafërsi gjeografike, që se otoja është pothuaj se tashmë në qendër të Tiranës, e Tirana është zgjeruar, dhe vinë më afër. Pra duhet edhe ato të na mirë kuptojnë që askush nuk i lenë pa u ardhur në ndihmë, por nëse vinë dhe përgjën më të vogël, do të humbim edhe ne vigjilencën ndaj të smurëve që e meritojnë të quhen si urgjenca dhe e meritojnë të trajtohen si të tilla. Dhe mos harrojmë gjën tjetër, sepse është mbi shpenzim human, pra specialistik dhe material. Këto individ ka nevojë për të matur temperatura, ka nevojë për të marrë një ekzaminim, ka nevojë për të marrë një mjekim, janë para. Këto para nëse shpërdorohen në mënyrë të tillë, nuk alokohen aty ku duhet. Pra dhe është një mbi shpenzim për shtetin. Në cilat pavione urgjencat kanë qenë më të shumta në këtë periudhë kohë, të paktën për tremurorin e verës? Shërbimi efektivit është harmonizuar në tre pavione. Pra janë smurë që janë në thonjza polivalent, pra janë smurë që mund të shtrohen në çdo pavion për të njëjtën patologji. Ai që tek ne është nyja gordiane, por që duhet ruajtur me shumë kujdes, është njësia e terapisë intensive. Pra të smurët rënd nga infeksionet ndryshme, gjendje septike, shok septik, çrregullime hemodinamike për shkak të gastroenteriteve të rënda, infeksione truri, tetanoz, antraks, gjithë në radhë. Aty janë vetëm 4 shtretër për gjithë Republikën. Nëse nuk mirë menaxhohen, pra të gjithë kërkojnë të vinë në qendrën në njësinë e terapisë intensive, të shërbimit të vetëm, sepse shërbimi infektiv në bazë ligjit të rritjes së smundjeve infektive quhet shërbim kombëtar. Pra mbulon me këtë shërbim të gjithë Shqipërinë, por ka edhe njësi nukleus bërthama, infeksionistë dhe shtretësh dhe në disa spitale rajonale ose spitale bashkiake. Pra nëse adresohen të smurë që nuk kanë indeks gravitetit të tillë që justifikojnë hospitalizimin në këtë njësi të terapisë intensive, problemi do të jetë i madh, sepse me 4 shtretër është vështirë të mbulosh kur të vetë mjekët ose qendrat e tyre nuk koordinon ose të më e keqja është familjarët duke parë smurën rënd, pa u adresuar fare tek spitali më i afërt, vin drejtën infektiv. Atëherë pse mos themi që dritën kapacitetet? Kapacitetet, problemi është nuk është kapaciteti si shtrat. Janë 15 shtretë në urgjencë infektivit. Nëse vinë në mënyrë val-val, në mënyrë të rregullt, harmonizuar, është në gjendje të përballohen të smurët të shihen. Kapacitetet mund shihen në drejtime të tjera. Kapacitetet në burime njerëzore, pra të shtohen më shumë numri infermierve dhe mjekve që shërbejnë në këto qendra të dhënjes ndihmës parë ose të urgjencës, dhe mbi gjitha mundësia e rritjes kapaciteteve ekzaminuese. Pra, mos ketë një aparat të vetëm për shumë skanerit, ketë një të dytë, po jo vetëm infektiv dhe kudo gjetë. Dhe ajo që është e rëndësishme, pajisja, mirë pajisja, e këtyre qendrave të urgjencës mjekësore. Një smurë që mund të mbahet në observacion ka nevojë për një monitor, ka nevojë për ekzaminime urgjente, të cilat duhen marrë nga një vend në një vend tjetër. Pra është një organizim i cili nëse mirë organizohet dhe brenda vet kapaciteteve që është, mund të arrijë të jap maksimumin e shërbesës. Por në këtë rast ajo që unë theksova dhe dje dhe thekse dhe sot është fakti që njerëzit duhet kuptojnë që në qendrën spitalore universitare nuk vihet për gjërat më të thjeshta. Vihet për një problem të mahisur, në thonjsa, për një plagë të mahisur të shëndetit të tij që ka nevojë syrin e një specialisti të mirë, ka nevojë për një diagnostikim më të mirë cilësor me pajisjet cilësore të cilat janë dhe që do të vinë duke perfeksionuar dhe me ekzaminime më specifike për sa i përket laboratorike, të cilat nuk mund të bëhen në çdo qendër shëndetësore ose edhe në disa spitale rajonale të Shqipërisë. Prandaj quhet qendër spitalore universitare, terciare, jo primare, nuk është shërbim primar. Ndërkohë vazhdon fenomeni i largimit të burimeve njerëzore, kryesisht infermierëve. Jashtë vendit ju si keni parë këtë fenomen? Po, dukuria e largimit nuk është vetëm shqiptare, flasim realisht. Problemi është nëse do të arrim të harmonizojmë kushte më të mira punën në Shqipëri, pag më të mirë
Pra një vlerësim më të mirë për djersën, për njohuritë që kanë, për punën që bëjnë, më thot mendja që një ritëm i tillë që nuk është vetëm tek infermierët, por edhe tek mjekët. Mos harrojmë janë larguar edhe 500 mjek 4 vitet e fundit. Do të ndodhë një shuarje graduale e largimit dhe një mjekët dhe infermierët do të para pëlqejnë të rrinë pranë vatrës së tyre, sesa të kërkojnë ndërtimin e një vatre tre. Por ama, nëse pranë vatrës nuk gjejnë zjarrin e duhur për të ngrohur, do të mundohen të ngrohin duart, kuptohet, shpirtin, profesionin diku gjetë. Dhe sa rrezikon ky fenomen gjendje në spitale? Problemi duhet të parë në këtë aspekt. Vjet për shembull mbaruan 250 student, për cilën 160 sa u larguan. Me këto ritme, do të vinë një kohë që do të ketë më pak mjek për nevojat që ka. Por duke pas parasysh edhe ritmet e largimit popullatës, amortizohet diçka një gjë tjetër. Por unë nuk e shoh të keqin këtu. Unë të keqin e shoh sepse një mjek për të specializuar, për të bërë jaft në profesion e tij. Pas bangave të shkollës 6 vjet, pas 3-4 vjetëve specializimit, i duhet edhe një 5 vjeçar që të ndihet më i lehtë, të eci më kollajm në këmbët e tij në specialitetin përkatës. Nëse në periudhën kur ai fillon të ecën vetë, si puna bëni tek filmi, ai largohet nga Shqipëria, duhet përsëri një 10 vjeçar për ta zëvendësuar këtë individ. Pra, nuk shihet e keqja vetëm në numër, shihet edhe në cilësi. Sepse largohet ai që aftësohet dhe vjen një tjetër që do pa aq kohë për të aftësuar. Ktu unë shoh të keqen. Dhe një shembull që mund të marr nga eksperjenca ime në QSUT ose këtyre pothuajse 40 vjet mjekësi, ka qenë një shembull shumë domethënës i shërbimit të kardiologjisë. Diku në kardiologji organizohet shërbimi në Thonjza me breza 10 ose me po të them me moshën 10 vjeçare. Çfarë? Nëse unë 60 pothuajse 65 vjeçi, po përgatitem të dal në pension, 55 ishte dikush i mjaft mirë mund të më zëvendësonte. Por ai 55 kishte filluar të përgatisej një 45 vjeçar, pothuajse me të njëjtat aftësitë e tij. Ai 45 i një 35. Dhe kështu me radhë, pra çdo 10 vjet krijosh një brez i aft që të zëvendësonte brezat që largoheshin. Në mënyrë që cilësia e shërbimit jo vetëm të mos binte, po të fillonte të plotësohesh në dy krahat, me një uri të reja dhe me eksperiencën atyre që largoheshin nga ky shërbim. Ky modeli kardiologjisë pak shtrihet. Pra shefjat në shumë shërbime mundohen të mos transmetojnë, mos krijojnë rreth vetes breza të tillë dhe pastaj fillon krijohet vakumi, largohet një grusht mjekësh të mirë dhe pastaj të tjerët që të arrin nivelin e tyre duan kohë. Dhe kjo kohë është në kurriz të shërbimit shëndetësor, shqiptar është në kurriz të pacientëve që ka nevojë për një shërbim cilësor. Sot i kalo, faleminderit. Nice. Me në studio.